Ekipi i emisionit me shqiptarët e Amerikës kësaj radhe shkoi për vizitë në mjediset e muzeut të qytetit të New Yorkut. Arsyeja kësaj vizite ishte që të mësonim se si Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndërtuan marrëdhëniet ndërshtetërore me Japoninë pikrisht në kohën kur Japonia sundohej nga samurajt dhe nuk tregohej ndonjë interes për ndërtimin e marrëdhënieve diplomatike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për më shumë në këtë emision mund të mësoni se si erdhi delegacioni i parë në New York, çfarë mbanin me vete dhe sa ju kushtua rëndësi ardhjes së tyre në Amerikë. Është pra një mësim për politikën e jashtme të Kosovës se si duhet ta marrin seriozisht detyrën për ndërtimin e marrëdhënieve diplomatike me shtetet që akoma nuk e kanë njohur Kosovën. Ndoshta në të ardhmen, edhe punët e diplomatëve të Kosovës do të mbeten në histori si ngjarje e rëndësishme. Jemi në muzeun e qytetit të New York në Manhattan. Këtu kemi të bëjmë me historinë e marrëdhënieve ndërmjet Amerikës dhe Japonisë, ku në vitin 1858 kishin krijuar marrëdhënie ndërshtetërore, pasi që një delegacion kishte shkuar atje. Këtu e kemi librin në të cilën në nënshkrua marrëveshja dhe kushtet që i kishin vënë Amerikanët Japonisë. Ishte një histori që pas 220 vitësh samurajt që e kontrollonin Japonin nuk ishin politik, pra nuk ishin marrëdhënie ndërkombëtare as fakt të zhvilluar. Ata kishin një politikë brendshme shumë të zhvilluar, por nuk kishin raporte me shtete tjera këndej Pacifikut. Me kërcënimin e Amerikanëve, pas një viziti që i kishin bërë Japonisë, në vitin 1858, Japonia, për herë të parë, dërgon diplomatët e vetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vinë dy ambasadorë dhe 16 zyrtarë të lartë për me një herë. Aty edhe doktorët që i kishin me vete, i kishin të armatosur me shpatat të samurajve, që ishte si traditë. Okay.
politika e Japonisë, politika 220 vjeçare, e cila quhej Sokoku, domethënë politika e mbyllur që s'kishin raporte me këndej Pacifikut. I bëri japonez shumë të çuditshëm kur erdhi këtu. I vetmi njeri që e dinte gjuhën angleze ishte Tateishi Onoyero, dhe ai u bë heroi i japonezëve në atë kohë, i cili ishte i vetmi përkthyes. Amerikanët nuk dinin ta quanin Tateishi Onoyero, prandaj e quanin Tommy, sepse është traditë në këtë shtet sa po të bish ta vënë nga një emër të shkurtër që të jesh më i amerikanizuar. Dhe ky ishte pra japonezi i parë që përktheu delegacionin japonez kur erdhi në Amerikë. Edhe pse Tami ishte vetëm një përkthyes, ishte i detyruar ta mbante shpatën me vete. Tu janë disa pamje atëherë të vizatuara, kuptohet sepse fotografi nuk ishte në atë kohë. Ja vetëm shikon në një rast, se si japonezët i kanë pritur delegacionet e shteteve tjera në kohën kur kanë dashur që ta festojnë fillimin e marrëdhënieve ndërshtetërore me Amerikën. Kjo është bërë në Manhattan, ja i shikon se çfarë përshëndetje që kanë bërë. Në dy gjunjët dhe në dy duart e kanë ullur kokën në shenjë respekti para delegacionit amerikan. Japonezët kishin edhe, si që duket këtu në këtë pamje, japonezët kishin edhe kuzhinjerët e vetë, edhe berberin e vetë, pra nuk i besonin asgjë. Dhe qysh prej vitit 1858 kishte filluar sushi edhe në Manhattan, që sot është ndër ushqimet më të njohura në New York, po edhe në botë. Çdo antar i delegacionit, gjithsej ishin 76 antar të delegacionit që arritën së pari herë në New York, kanë pasur nga një shpatë. I kishte për detyrë edhe berberi, edhe doktori, dhe vetë ambasadorit, dy ishin në atë kohë, dhe i gjithë stafi i tyre ishin të detyruar që ta mbanin nga një shpatë, sepse e përfaqësonin vizën e samurajve të Japonisë në Amerikë. Pra, në atë kohë Japonia ishte e udhëhequr nga samuraj, dhe tradita e tyre ishte që është turp të takosh me dikën dhe të mos ketë shpatën në vetë.